Dolën jashtë prej bezdis nga kolona e gjatë. Disa prej tyre kishin pritur mbi një ore, disa të tjerë edhe tre. Nervozën nga pritja e gjatë e shprehu dhe kjo mërgjimtare. Fus mi se zaka ni, de ka nema da raboti ne kjo ste taka. Sega gledajte prajte, jas ne znam. Znači, od Belgija idam, od včera sum trgnata vo 9,5 satot, satot je veke 1, ne možem da stignem doma. E si kjo kishte dhe qytetar të tjerë. Brzo i darenat? Po, onak. 1 hour, maybe. Yes. The road is slow. Yeah, very slow. Derisa udhëtarët prisnin në kolon nga ana tjetër ministrat për transport dhe lidhje i Maqedonisë, Blagoj Boçfarski dhe i Serbisë, Tomislav Momirović, lëvdoheshin për One Stop Shop dhe nismën Open Balkan. Boçfarski tha se vendosja një pike të përbashkët kufitare me Serbinë ka ulur kohën e pritjes në kufi, ndërsa sipas tij Ballkani i Hapur ka dhënë rezultate për transportin e mallrave dhe se automjetet kalojnë më shpejt se më parë. Theksoj se vetëm në Tabanoc për një muaj kanë kaluar 133.000 udhëtar. Analizite koje što se napravljeni i sega pokažele deka je zabrzano vremeto na pominuvanje na graničnjot premin. No protokot koji što ke dojde, ne možeme nije da go reguliramo od ovde, zari to što može da dojde od 133.000, može da dojde i poveke ili pomalku vozila. Važno je nije deka maksimalno brzo gi sprovedovame procedurite postavljene. Po kursija e parashikuar vetëm për vende që janë pjesë nismës Open Balkan, nuk ishte nisur ende të funksionoj. Drejtoresha e doganave, Slavica Kutirova, tha se po punoj në hapjene së njëjtës. Da, nije sme vo intenzivni konsultaci so kolegite od Srbija i mislim deka možeme mnogo brzo, bidejki imame celosna infrastruktura, kabini, duri kompjuterska infrastruktura, tako da može to mnogo brzo da se napravi za nekoliko nedeli, dokoliko znači se postigne, se razgleda cite možnosti što se neophodne, da. Matej Zakonshnjek nga Sekretariati për Transport të Përbashkët në Bashkimin Evropian tha se kufit me një pikë të përbashkët kontrole janë mënyra më e mirë për të reduktuar pritjen dhe rritjen e kapaciteteve. As we all know, our citizens, visitors, as well as the businesses wait too long at the border crossings in the Western Balkans. No matter how good infrastructure we have, no matter how much we modernize roads, rail, everything else, we do not utilize this infrastructure enough if the businesses as well as people wait for too long at the border crossing points. That's why this kind of integrated border crossings are the best way of reducing the waiting times and increasing the capacity. Kolonat e gjata kishte nga të dy anët, për hyrje në Maqedoni dhe për dalje nga vendi.